Miqtë e Euronews, ju përshëndes, mirë se vini. Do të jemi së bashku nga tani deri në orën 15:30 ku do ndjekim hapa sapi gjithçka do ndodh live dhe duket se vëmendja kryesore mbetet tek mbledhja e qeverive mes Shqipërisë dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut. Do doja të shkonim me disa pamje live aty ku po firmosen në fakt marrëveshje të rëndësishme. I ndjekim për pak çaste, është zoti Niko Peleshi në këto momente i cili është duke firmosur dhe marrëveshjen e ministrisë përkatëse mes dy qeverive. Ju kujtoj se do të ketë një marrëveshje për krijimin e task force të përbashkëta në fushën e sigurisë, gjithashtu protokoll për implementimin e kontrollit të përbashkët kufitar në pikën e përbashkët të kalimit kufitar qafthan dhe ndërsa gjithashtu do të ketë dhe një marrëveshje tjetër sa i takon programit për bashkëpunim në fushën e arsimit dhe shkencës për periudhën e vitit 2022 deri në vitin 2025. Duke se tani më janë firmosur edhe marrëveshje, do të ketë një memorandum për bashkëpunim në fushën e politikave sociale dhe mbrojtjes së fëmijëve, gjithashtu do të ketë memorandum bashkëpunimi për njohjen e ndërsjellë për lehtësim të aktiviteteve të operatorëve turistik. Në këtë çast është edhe ministri i Brendshëm zoti Bledar Çuçi, i cili është duke firmosur marrëveshjen, do të ketë gjithashtu një memorandum bashkëpunimi për shërbime tregtare. Ashtu siç keni pasur mundësi të ndiqni dhe me kolegen Esmeralda Mulej, më herët të gjithë ministrat e të dy qeverive, por edhe kryeministri Edi Rama kanë pasur mundësin të kenë fjalën e tyre, të cilët kanë folur në këtë mbledhje të përbashkët. Kujtojmë se kishte ndodhur më herët të kishte mbledhje të përbashkëta qeveritare mes Shqipërisë dhe Kosovës, këtë herë ka pasur mes Shqipërisë dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kujtojmë gjithashtu që këto janë marrëveshje të reja që firmosen mes këtyre dy vendeve, ndryshe nga çka ndodhur më parë, të firmosen në marrëveshjet e vlefshme të Open Balkan, me të cilat jemi mësuar më herët aty ku kryeministri Rama së bashku me qeveritarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe gjithashtu me presidentin Vučić kanë firmosur për Open Balkan. Këto janë marrëveshje të tjera që firmosen vetëm mes Shqipërisë dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut. Mund të shihni në pamjet direkte nga Shkupi edhe këtë moment firmosjeve të marrëveshjeve të gjitha ministrive përkatëse. Kanë pasur fjalën e tyre siç u thash më herët përveç kryeministrit Rama, të gjithë ministrat dhe të gjithë pjesëtarët, qoftë nga Shqipëria apo ashtu edhe nga Maqedonia e Veriut. Ajo që vlen për t'u theksuar janë se këto marrëveshje parashikohet të lehtësojnë marrëdhëniet mbi të gjitha të qytetarëve shqiptar dhe të atyre të Maqedonisë së Veriut në mesin ton, pra mes dy qytetarëve, dy palëve, mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Më tepër se sa marrëveshje mes dy qeverive, bëhet për të lehtësuar jetën e çdo qytetari kudo mes këtyre dy vendeve. Ju kujtoj edhe një herë tjetër, deri në këtë çast janë firmosur këto marrëveshje për krijimin e task forcave të përbashkëta në fushën e sigurisë, protokoll për implementimin e kontrollit të përbashkët kufitar. Gjithashtu është një program për bashkëpunim në fushën e arsimit dhe shkencës për periudhën nga viti aktual deri në 2025, memorandum për bashkëpunim në fushën e politikave sociale dhe mbrojtjes së fëmijëve, memorandum bashkëpunimi për njohjen e ndërsjellë për lehtësim të aktiviteteve të operatorëve turistik dhe gjithashtu memorandum bashkëpunimi për shërbime tregtare. Pra mbetemi në kuadrin e asaj që ju thash më herët, lehtësimi i po themi çdo aktiviteti të qytetarëve shqiptar, të cilët do të kenë pikërisht këto lehtësime në momentin që do të bëhet fjalë për Maqedoninë e Veriut. E njëjta gjë do të ndodhë edhe për ta në kuadër të një bashkëpunimi me vendin ton. Në këtë çast në pamjet parë mund të shihni edhe ministren e ekonomisë dhe financave zonjën Delina Ibrahima, e cila firmos pikërisht marrëveshjen përkatëse, sa i takon kësaj ministrie, siç u thash më herët, do të jenë të gjithë ministrat e kabinetit qeveritar, të cilët do të firmosin marrëveshjet e tyre. Ajo çka vlen për t'u theksuar është se firmosja e këtyre marrëveshjeve vjen fill pas përfundimit të mbledhjes së dy qeverive, një mbledhje që u mbajt e hapur për të gjithë ata që patën mundësinë ta ndiqnin ekranin e Euronews vetëm pak çaste më parë, ku mbajtën fjalën e tyre të gjithë ministrat e dy qeverive, po ashtu edhe kryeministri Rama. Në fjalën e tyre ata u ndalën të shpjegonin rëndësinë e veçantë të këtyre marrëveshjeve, të cilat janë duke u firmosur fill pas fjalës së tyre. Duket se ka përfunduar edhe Ministria e Financave, më herët patët mundësinë të ndiqnit kur ka firmosur
zoti Bledar Çuçi, po ashtu ka firmosur zoti Niko Peleshi, zonja Delina Ibrahimaj në plan të parë, por edhe zonja Olta Gjaçka. Do të jenë një pas një, fill pas njëri tjetrit, të gjithë ministrat të cilët do të firmosin pikërisht marrëveshjet për ministrit përkatëse. Duke mos u shkëputur për asnjë çast me pamje direkte nga Shkupi, doja të shkonim në një lidhje direkte me kolegen Ferikan Iljazi, e cila do të na japë më tepër detaje live nga Shkupi. Edhe Ferikani, Ferikan, të përshëndes, sa i takon rëndësisë së madhe dhe të veçantë të kësaj mbledhje të dy qeverive. Po, atër, tashmë po ndishtni edhe pjesën zyrtare të nënshkrimit të marrëveshjeve, të cilat tashmë i keni shpjeguar pikë për pike dhe që kanë rëndësi të veçantë për qytetarët e të dyja vendeve, por unë do doja më shumë të ndalesha në pjesën e fjalimeve të dy kryeministrave, të cilët kanë teksuar rëndësinë që vetë shtetet të nisin iniciativa bashkëpunimi pa u nxitur nga askush dhe thjesht ta çojnë në një nivel tjetër bashkëpunimin mes dy shteteve, të cilat e kanë domosdoshmë të bashkëpunojnë për hir të së mirës së qytetarëve, por edhe të ngritjes më të madhe ekonomike të dy shteteve, të cilat nuk janë ekonomikisht të zhvilluara aq sa ndoshta të mos varen edhe prej fqinjeve, dhe kështu do e mos bashkëpunimi është i domosdoshëm për cilin do prej shteteve ballkanike, sidomos që kanë edhe nivelin ekonomik ndoshta më të dobët. Nisja e negociatave është tema që është theksuar më së shumti nga dy kryeministrave dhe fakti që duhet edhe më tej të punojmë në aspekt të integrimit evropian apo reformave të nevojshme për çka do të ndihmë. Ok, ka një problem me lidhjen direkte me kolegen Ferikan Iljazi, sa po ajo të jetë gati. Ok, kam përshtypjen tani jemi ok? E dëgjojmë kolegen, po. Po, Iljazi, jemi përsëri bashkë. Ok, atëre, mbeta të pjesa e bashkimit evropian, apo të bashkëpunimi më i madh sa i përket integrimit të mëtejm dhe reformave të nevojshme që duhet të bëjnë dy shtetet për të vazhduar procesin e implementimit të ligjeve si pas standardeve të bashkimit evropian, dhe pastaj të kalimin e krizës, sidomos në aspekt energetik, ekonomik, duke marë parasysh ndikimin që ka patur lufta në Ukrajinë, në ekonomit tona, që janë të brishta, të dy kryeministrat i kanë theksuar se nuk mundemi pa njëra tjetrën dhe se për posë kësaj na duhet edhe ndihma e bashkimit evropian, të cilës i kanë bërthirje që ta kyç sa më shumë se cilin prej shteteve në pakot ekonomike për të ka përcyer këtë krizë energjetike, duke theksuar se Ballkani ishte lënë vetëm në kohën e pandemisë kur nuk i kishte marrë ndër shtetet e para vaksinat dhe se kjo gjë nuk duhet të ndodhë tani me krizën energjetike kur ka rrezik potencial ndoshta që të mos kemi furnizim të mjaftueshëm me energji elektrike. Dhe pastaj edhe për procesin e Berlinit dhe për Open Balkan, që shumë shpesh është klasifikuar si ndoshta zëvendësim i Open Balkan nga disa opinionistë, kryeministrat e dy vendeve kanë theksuar se asnjëra nuk e zëvendëson njëra tjetrën, por thjesht ata e mbi ndërtojnë njëra tjetrën dhe se çdo marrëveshje në shkruar apo iniciativ e bërë në kuadrë të cilës do iniciativ, thjesht çon në të mirë dhe avancim të dy shteteve dhe nuk është se i bën sabotim apo pengim njërës apo tjetrës iniciativ. Kështu që edhe procesin e Berlinit, por edhe Open Balkan e shofin si një mundësi shumë të mirë për të bashkëpunuar shtetet e Balkanit. Pra edhe ky format i tillë, dy palësh apo i dy qeverive mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, po ashtu është përshëndetur dhe kanë inkurajuar që edhe në të ardhmen të ketë bashkëpunime të tilla që do të çojnë deri në realizimin e gjithë asaj që është nënshkruar sot ose ndoshta edhe më herët, që thjesht do të lehtësoj jetën lëviz në qytetarve. Pastaj kemi ide të shumta si ajo për qarkullimin e lirë të qytetarve që janë në kuadrët e iniciativës edhe të procesit të Berlinit, por edhe të Ballkanit të hapur. Tani edhe këto dy shtete, pra Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria, e që është ndoshta esenca e gjithë asaj çfarë do të thotë bashkëpunim mes shteteve të rajonit. Pra nëse s'kemi lëvizjet lirë, nëse qytetarët nuk mund të lëvizin lirshëm, ndoshta nuk do të shkojmë edhe deri tek bashkëpunimi ekonomik e pastaj i lëvizjes lirë edhe të bizneseve. Pra esenca është këtu, edhe infrastruktura është sigurisht kyçe dhe është diskutuar edhe në mbledhjen ndërqeveritare. Më shpjego pak për impaktin që ka krijuar në Republikën e Maqedonisë së Veriut ky takim mes dy qeverive, kjo mbledhje për bashkët. Po, atë tuk e marë parasysh se Shqipëria nuk është, se është hera e partë që tregon interes për Maqedoninë e Veriut, ka një bagazh
historik të marrëdhënies mes dy shteteve dhe sidomos kjo është përforcuar për shkak të asaj që Maqedonia e Veriut ka 1/3 e popullsisë etnikisht shqiptare dhe kjo ndoshta edhe krijon afërsinë më të madhe mes dy shteteve sepse kemi zyrtar shumë të lartë që janë shqiptar etnik në kuadrin të qeverisë së Maqedonisë së Veriut, të cilët inkurajojnë vazhdimisht bashkëpunimin me Shqipërinë dhe përveç kësaj edhe po ta menjanojmë aspektin etnik, afërsia e dy popujve është shumë e madhe dhe gjithmonë synon në përforcimin apo thellimin e mëtem, sidomos për shkak se kemi qëllimet e përbashkëta dhe kjo më shumë u vë në duke tani me nisjen e negociatave, kur dy shtetet po haprojnë thuajse me hapa të barabarta, edhe në aspekt të reformave, në aspekt të nisjes e negociatave, në aspekt të quarjes më tej të procesit të integrimit. Pra thjesht i kemi qëllimet e përbashkëta dhe rrugtimi thuajse në mënyrë të natyrshme është bërë i përbashkët. Pra dy shtetet kanë qëllimet e përbashkëta të cilat ndeshen në një pikë. Liazi, përpara se të falenderoj për gjitha detajet, na bëj një përmbledhje të agjendës, si është e parashikuar gjatë gjithë ditës sot? Po atër thuaj se është në përfundime sipër, për shkak se pjesa zyrtare e nënshkrimeve ishte ndoshta pjesa më e gjatë e agjendës. Pastaj do ketë edhe fjalimet të dy kryeministrave, që do tjetë në formë të një konference klasike për media, edhe pse ata shumicën e poentave që i kishin për t'i thënë, i thanë edhe gjatë mbledhjes ndërqeveritare që e kishin më herët, pra pritet thjesht gjithë pjesa zyrtare solemne të mbaroj me konferencën për media e cila pritet të mbahet pas orës 13. Mirë po, agenda ka ndodhur që të ndryshoj pak nga ajo që e kemi ditur prej në mëngjes, por besoj që do të ketë vetëm variacione të vogla, jo drastike. Pra, pas orës 13 do ndjekim konferencën për media në të cilën do ketë një përmbledhje për gjithatë të që ka ndodhur prej mëngjesit. Falenderoj shumë Iliazi për gjitha detajet që na dhe live nga Shkupi. Do i lutesh a regjis në asnjë moment mos ndalemi nga pamjet e firmave të rëndësishme të këtyre marrëveshjeve. Faleminderit regjia.